Se unë e kam po, këtë gjuhet Unë për veti sa le. Unë e kam kuptu shumë, ky shpesh gjuhet. Hej, ky shpesh gjuhet, amo ti je ma i ftoft shumë. Për mu nuk është gjithçka shfrytëzimi i situatave në çdo në çdo moment. Unë menoj që çka kom pas me të e kom kry. Qashtu? Tash ki mundohet me kthy, po pak. Jo. S'munet. Për ndryshe për senet që i kom folë në prime unë i qëndroj për mas. Edhe që folshe për që dhe ishe me konë në Zvicër dhe nënë që thash unë edhe këtu t'i qesin sytë që më stanin. Që gjeta një. Hajde, për të fsheh se ki bo. Nuk ka për cen let kjo farë pune, ja. Unë e di, por që unë jam njeri që mojnë men. Ka qashtu. Edhe që s'harraj. Ama ja. O vllav jam, këta vetë vjetët që e bojnë gropen. Po dhe po, vetë qa kom dorë, unë e bëj. Qërja balë unë në nave. Edhe kjo lutor. S'ban me bon asgjë. Po blok. Kjo? Po. Ky e ka kriju komoditetin prej jashtit për mu llogarit si lojtar mrena, se ti shkon fikall vet kurrë për jetë hiç. Ti shipe zero, se kish pas kaq lehtë. Pse po thosh? Pazar. Mos e Ti më budall, o budall. Po na çarroni më. Po. Po më rëkëshërja shtymen atë? Bateri qëtu qëtu. Thosh sa? Që? Je i shpejt. A jam unë më i fortë se ky? Si lojtar? Ngëm. Po. Ë, Pse? Kallzoj, po prit se po ta me thonë diçka. Nuk e kisha menu kurrë që mu më vynë për shembull 50 e kusur ditë për me kuptu. Këtu! Që ko ajo nevojë për me ndodhë. Do të më vjen. Ko ajo sa nevojë për me A, të ka boj, okej. Edhe jam mas 50 kusur ditë, për me po që është një skemë Hajde, që bro, e ta kemi cilësoj një si area, që mos trekëndsh, largohen mosh shumë. katërkëndsh. Hapa dhe llapa, kush e msheu mrapa. Opa. Limi. Jo, për me unë me blanket. Hajde. Pse po thosh edhe kjo skemë? Erdh ky pi kërkon hiqit edhe direkt në krevet. 1, 2, 3, 4, 5. Sot dhe që ti i the ato menaj që i ka veprimet e lehta kësi sene. Okej. A, kreveti se ke afër. Si dhe që tje. Që lobi? Pas lobi. Po që shpejt, Edhe nuk janë të vetmit. Unë e pranoj që ti e kum Ka edhe aleanca tjera.